nga kapiteni Bujar Shabani. Me këtë rezultat në barazh do të qëndroj skuadra e Ferizaj, ndërkaq që nëse edhe Trepça 89 nuk arrin rezultat pozitiv, po edhe po të arrijë rezultat pozitiv do të bien nga Superliga, vetëm një barazim ose një humbje Ferizajt mund gjatë shpresat e 89 që në pjesën e parë është duke psuar humbje nga Prishtina 0-1 në Mitrovicë. Shi presim që skuadra të kthehen në në pritje 15 minutave se kanë kaluar nga pauza, më shumë se 15. Do të jemi këtu në momentin që shfaqen në fush futbollistët njerëz dhe tjetër skuadër, do të jemi këtu për të komentuar.